Pakor pas mbërritjes në Tiranë, pjesëtarët e grupit të dytë të afganëve, të cilët janë strehuar në konviktet e qytetit Studenti, duket se ndihen më të sigurt dhe më të qetë. Mes refugjatëve që janë tashmë në vendin tonë, është edhe ky gazetar i cili shprehet i çliruar nga frika e terrorit i talibanëve. Jam mirë. Situata në Kabul është shumë e keqe. Jam gazetar, njësoj si ju. Është mirë këtu. Është dita ime e parë këtu, edhe për kolegët e mi. Plani ynë është që të rrim këtu për disa ditë dhe më pas do të shkojmë në vende të tjera. Ndërsa këtij studenti i ka ngelur vetëm të shpresojë që situata në vendin e tij të bëhet më mirë dhe kaosi të marrë fund. Dy të rinjtë janë pjesë e grupit prej 154 personave që mbërritën gjatë natës, të cilët janë vendosur përkohësisht në vendin tonë.